Federata e Atletikës së Maqedonisë së Veriut të mbrëm në Shkup shpalli atletët më të mirë të vitit 2025, që për atletikën e vendit ton konsiderohet si një vit historik duke u bazuar në rezultatet e arritura në garat vendore dhe ato ndërkombëtare, ku janë thyer dhe shumë rekorde nacionale. Kryetarja e Federatës Atletikës Aleksandra Vojneska-Zikova në fjalën e saj para të pranishmëve tha se ky në krahasim me vitet e tjera është historik duke u bazuar në të arriturat e atletëve tanë. Ky vit nuk është i rëndomt si të tjerat, por ky vit është historik për atletikën e Maqedonisë, me shumë suksese, me thyerje të barierave dhe është fakt se atletika lëviz në rrugë të drejtë. Rezultatet këtë vit flasin vetë, nuk do të doja shumë t'i komentoj. Ajo që dua të them është fakt se ato rezultate nuk janë të rastit. Ato rezultate janë fryte të punës shumë vjeçare dhe punës sistematike, këmbënguljes dhe guximit, tha postjerash Aleksandra Vojneska-Zikova. Epiteti atlete më i mirë e vitit i takon ngarueses në shtigjet e gjata Adriana Poparsova, e cila në disiplinë 10 km ka rezultat 35 minuta e 15 sekonda dhe ka marrë pjesë në të gjitha garat më të rëndësishme europiane dhe botërore. Viti që lëm pas ishte i suksesshëm për mua, ashtu si edhe vitet e mëparshme. Gjithsesi suksesi më i madh këtë vit ishte pjesëmarrja në Tokyo. Ishte përvojë unikate dhe e papërsëritshme dhe shpresoj të plotësojmë normën për garat e ardhshme, deklaroi atletja Adriana Poparsova. Atleti më i mirë u shpall Andreas Trajkovski, i cili ka shënuar rezultate të shkëlqyeshme në kërcim 3 hapash, 7 metra e 85 cm dhe ka dalë fitues në kampionatin vendor dhe ka marrë pjesë me sukses në disa gara ndërkombëtare. Ky vit ishte shumë i suksesshëm për mua, ndaj shpresoj se viti 2026 do të jetë shumë më i mirë, tha Andreas Trajkovski. Në mesin e laureatëve për rezultatet e shënuara gjatë vitit 2025 në kategorinë e pionerëve të ri, si atlet të vitit u shpallën dhe 2 garuesit e klubit të atletikës Kamjani, Eliana Iseni dhe Arti Gjeladini, që paraqet një sukses jashtëzakonshëm për ekipin që e drejton ish atleti Ibrahim Xhemaili. Fitues të tjerë në këtë ceremoni ishin Marta Dimkovska dhe Vedran Nikolovski, në kategorinë e pionerëve Eva Mitevski dhe Mihail Stochevski, te kadetët Melisa Dimitriovski dhe Marko Aleksovski, në kategorinë e juniorëve, ndërsa klubi atletikës Kumanova u shpall klubi më i mirë.